Në fakt, është spaku për të lavdruar për këtë gjë? Jo dhe aq. Nuk është edhe aq, sepse së pari është tjetër gjë që të bësh një hetim të hollësishëm dhe të gjesh lidhjet mes biznesmenve dhe politikës, dhe është tjetër gjë të bësh një strategji në qoftë se këta biznesmen dhe politikanë do të arrinë të paguajnë për krimet e tyre. Gjithë kjo lista gjendëzore e tij, edhe unë e kam parë, kjo është diku tek përmbledhja e akuzave që prokuroria e posaçme çoi në kërkesën që i bëri parlamentit për arrestimin e Ahmetajt. Të gjithë këta janë jashtë shtetit sot. Të gjithë. Dhe një pjesë e tyre janë biznesmen të rëndësishëm, mund të veçoja jashtë shtetit në kuptimin që jetojnë jashtë shtetit apo kanë ikur? Kanë ikur nga sy të këmbët. Janë njoftuar në një moment të caktuar dhe kanë ikur, janë arratisur. Dhe disa prej tyre madje pyesin veten dhe thonë që pse nuk kemi shpallur akoma në kërkim kombëtar ose ndërkombëtar. Mbase spaku do plotësoj atë strategji që bëri me Riepajn dhe me Rapajn që i priti të vinin këtu në Shqipëri dhe pastaj arrestoi. Por në rastin e këtyre vetëm dy prej tyre kanë një pikpyetje nëse duhet vinë më në Shqipëri apo jo. Nuk kanë rëndësi të them se kush, kurse të tjerët janë shpërndar, disa i kanë në Zvicër, disa i kanë në Austri, edhe njërin e ke jo zvënës kryeministrin, se është gabim, nuk është në Angli, po deshe të them dhe nësë ku është, njërin e ke në Angli. Tani, këta janë biznesmen shumë të rëndësishëm të këti vëndi, dhe më bëjmë mua që të ngre këtë pikpyetje, zonja Duma. Në qo se këta kanë qënë të punësuar të Ben Ahmetajt, apo Ben Ahmetaj ka qënë i punësuar i këtyre? Ose e thëmë më mirë, i shërben politika biznesit si shërbëtore, apo i shërben biznesi politikës, apo ndoshta në një simbioz të çuditshme mafioze e shërben njëri tjetrit. Si të çon mendje të thuar që ai kanë përdorur këto Ben Ahmetajn apo sepse, ata? Sepse kaq potent të dukën këto figura përkundrejt zëvendës kryeministrit? Disa prej tyre, për shembull keni Gerjan Kukën, Sokol Meqemen, janë biznesmen të rëndësishëm që ti po të bësh një kërkim të thjeshtë, i gjen që kanë përfituar tendera edhe nga qeveria e Berishës. Disa prej tyre kanë qenë shumë të afërt me ish ministra të financave të qeverisë Berisha. Dhe të njëjtët dhe sot e kësaj dite dhe deri në fund fare vazhdojnë fitojnë tendera miliona euroshe. Vazhdojnë po këta fitojnë tendera miliona euroshe. Njëri prej tyre për shembull ka pullat e postës 100 milion euro. Tani si ka mundësi që qeveria vazhdon biznesmen të cilët janë në arratin, në kërkim, janë të akuzuar, janë të përmendur me letra në SPAK, vazhdon u jep tendera? Atëre janë këta punëmarësit dhe politikanët shërbëtor të tyre, apo politikanët edhe pse ndrohen gjen tek këta shërbëtor të gatshëm për të vjedhur fonde publike?